Nderuar qytetarë, mijëra pensionistë shqiptarë janë tradhtuar dhe lënë në harresë nga kjo qeveri. Në një vend ku çmimet rriten çdo ditë dhe jeta bëhet gjithnjë e më e vështirë, pensionistët tanë jetojnë me pensione të turpshme që nuk mjaftojnë as për ilaçet, jo më për një jetesë të dinjitetshme. Prej vitesh dëgjojmë premtime boshe për rritje të ndjeshme pensionesh, por ajo që marrin të moshuarit tanë është vetëm varfëri, përçmim dhe mungesë vëmendjeje. Sot jemi këtu për të thënë mjaft. Dinjiteti i pensionistëve nuk është një shifër në një buxhet të manipuluar, por është një detyrim moral dhe kushtetues që kjo qeveri ka zgjedhur ta injorojë. Për Shqipërinë madhështore, pensionistëve duhet t'ju rikthehet dinjiteti i munguar në këto 12 vite keqqeverisje. Çdo pensionist me pension të plotë apo të pjesshëm, më të ulët se 200 euro në muaj, do të marrë 200 euro në muaj minimum. Do të rriten pensionet me 20%. Çdo pensionist do të pajiset me kartën e konsumatorit, me të cilën do të përfitojë kthimin e TVSH-së që paguan për blerjet e ushqimeve bazë, energjisë elektrike, ujit dhe ilaçeve, duke përfituar rreth 450 euro në vit. Për personat me aftësi të kufizuar që kanë nevojë, do të paguhet kujdestari dhe sigurimet e tij, si dhe do të garantohen nga shteti të gjitha mjetet sanitare dhe ndihmëse që u nevojiten. Çmimi i energjisë elektrike do të ulet në 7 lekë kilovator. Do të falen të gjitha gjobat për energjinë elektrike dhe ujin e pijshëm për pensionistët. Vetëm në këtë mënyrë, gjyshërit tanë do të mund të marrin frymë lirisht. Prandaj, më 11 maj votojmë numrin 1, koalicionin Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Votojmë Ilir Metaj. Faleminderit.